Përshëndetje, Arlind. Mirë se erdhe. Ja u takohemi erdhi e hëna prap. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Të nderuar televizionistë, përshëndetje. Ja ku jemi këtu në RTSH1HD si çdo ditë me emisionin ton ditë pas dite. Startojmë kështu pra javën tonë të re dhe me këtë rast ju urojmë të gjithëve edhe një muaj të mbarë, sepse në fakt sapo ka hyrë nëntori dhe na ka përkuar me ditën e hënë. Sigurisht nëntori sjell me vete edhe ndryshimin e orës, sjell me vete pak edhe dimrin, po sigurisht do të ketë edhe surprizat të këndshme dhe për këtë kemi me Regjinin këtu e cila do të na flasë sot gjithashtu për parashikimin e muajit, horoskopin. Mirë se erdhe. Muaj plot diell, mirë se gjeta. Pra, vërtet po vjen dimri, po dielli po vjen bashkë me nëntorin. Shpresojmë të mbajmë se sot patëm një ditë që vetëm mjafton të dielli dhe na bëri të buzëqeshnim fort. Që është shumë e mirë, Santana Çamura, përshëndetje. Mirë se erdhe. Mjaft të mbar, muaj të mbar. Lej kraja, po si u bëre më lej? Më doli horoskopi. I doli horoskopi, i shafë mjeri të smurë. Dhe i thash Fjodorës në kam qëfar të bëj, vetëm të rinë shpi, në Instagram, lezoj të ashe teme. Dhe unë që pojtosh e rrisë se do pushosh i thash, por gjithë se si ta jo, unë rrimë mirë të akuri për qef, ju kur smurën. Do alin për e shikimet e me Regjinit, kujdes, alin për një për shëndetje, si për shkon shkolla, mirë? Mirë, mirë, mirë. Zdo gjë, okej? Ka filluar më të vërët. Perfekt. Dhe i gjithashtu kam tëftuar në panelin tim, Sonila Pemën, e cila në fakt vlem për një qështje delikate, të cilën të trajtojmë sot në emisionin tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gje. Trafikimi i qenieve njerëzore. Ndoshta nuk do të donim ta nisnim këtë të hënë në këtë formë, por këtë ditë në fakt jemi përballur me lajme nga më të ndryshmet dhe një ndër aktivitetet më të rëndësishme i cili na sjell në vëmendje se sa e rëndësishme dhe sa e rëndë apo sa e guximshme dhe e fortë duhet jetë lufta ndaj trafikimit të qenieve njerëzore ka bërë që Sonila të jetë pikërisht e ftuara jon në këtë panel. Trafikimi, pra, është një problem global ndaj të cilit të gjithë duhet të ndërgjegjësohemi. Shifrat vazhdojnë të jenë shqetësuese dhe kjo është arsyeja që fushatat sensibilizuese kundër këtij fenomeni kanë rëndësi të madhe. E tillë është edhe ajo e UNICEF, Histori të pathëna, që thret këndvështrimin e pjesëmarrësve për mënyrën se si e shohin trafikimin e qenieve njerëzore, të shprehura në 107 ese, 79 fotografi, ndër të cilët janë zgjedhur 3 fitues për çdo kategori. Pra ka dhe një mënyrë artistike se si mund të flasim për trafikimin e qenieve njerëzore. Programi kontribuon në përpjekjet kombëtare për të luftuar të gjitha format e këtij fenomeni në Shqipëri, sepse trafikimi i qenieve njerëzore mund të jetë shumë afër nga sa ne e mendojmë. Po, nga ndonjëherë, ne na pëlqen të bëhemi neglizhent dhe të mos e kuptojmë se sa e rëndësishme është kjo plagë e shoqërisë shqiptare, shumë, sepse ne jemi një kombi vogël, që ka shumë pak mundësi denoncimi, apo shumë pak mundësi për të ngritur zërin, apo shumë pak për luftën në trafikimin e qenieve njerëzore. Mirëseerdhe edhe një herë. Shumë faleminderit. Çfarë mund të themi për këtë projekt i cili ka prezantuar pra pikërisht edhe 3 fituese tani më në fund? Atëherë, dëshiroj të falenderoj sërish për ftesën dhe për mundësinë që na jepni për të përcjell disa okay, ndjes për emocionet. Po, po, e shkajtë emocionet këtë problemin në lajtë. Atëherë, mundësi që nga kërionim përdorin e platformave për të përcjellë punën tonë për ditëshme, në këtë rast për trafikimin e qenieve njerëzore në Shqipëri. Atëherë, si që përmëndët, spuntoja kryesore është aktiviteti i ditës premte, që është organizuar në finalizimin e muajt antitrafik në Shqipëri, pasi muajt e torë konsiderohet për disa vite është muaj antitrafik, përgjatë të cilit që villohen aktivitetet të shumë të për ndërgjësimin dhe informimin e shëqërisë shqiptare, si për rezikjet e trafikimit, për format e ti, për parandalimin e ti, ashtu edhe për mekanizmat dhe shërbimet që egzistojnë në vënd për personat të cilat janë të prekur nga këtë fenomen. Ashtu si që ti e përmënd dhe me shumë saktësi, ishte një proces i tërë i cili bëri bashk njerës apo persona të moshave të ndryshme, pra të aplikimet të cilat ne morëm, përfshinin njerës nga mosha 17 deri në 20 vjetë, që ishte shumë interesante të shikoje mendimet e tyre, kreativitetin e tyre, pasi kishte dy lloj zhanresh artistik në të cilën ata mund të shpreheshin, ishte pra dërgimi apo formulimi një eseje, gjithashtu edhe fotografit, pra 107 ese në total dhe 79 fotografi. Unë do t'i ftoj shikuesit e ditë pas dite në këto momente të ndjekin një insert se çfarë ka për sjell në vetvete ky aktivitet dhe do t'i rikthehemi pas pak në bisedën tonë me Sonila Pema.
Dhe ky pra ishte materiali I cili përmblidhte në një farë mënyre pikërisht këtë aktivitet I cili është sa delikat, por është edhe interesant kur zgjidhet të trajtohet nëpërmjet artit. Dhe për sot pikërisht kjo ide të cilë në një formë ndryshe tek publiku, në vëmendjen e publikut. Programi me të cilin undërmor aktiviteti është një program I cili është në vitin e dytë të implementimit të tij. Quhet Histori të pathëna, dhe ndërkohë duke shqyrtuar problematikat apo mundësira për të sjellë çështjen e trafikimit që neve njerëzore në nivel debati apo diskutimesh në midis publikut shqiptar, menduam që ishte do të ishte një ide e mirë që ta trajtonim atë nëpërmjet artit. Programi për cilin unë isha duke folur, transformimi I përgjigjes kombëtare ndaj trafikimit që neve njerëzore në dhe nga Shqipëria, tashmë zbatohet prej 2 vjetësh, është kryesohet nga UNICEF-i në Shqipëri në bashkëpunim në një konsorcium prej 6 organizatash kombëtare, ndërkombëtare apo të nivelit të organizatave shoqërore. Ndërkohë me implementimin dhe me progresin e programit ne kemi arritur të përfshijim edhe organizata të tjera, dhe tashmë të cilat tashmë kanë arritur numrin 17. Pra është një konsorcium I plot me 17 anëtarë, të cilët ofrojnë shërbime të ndryshme, të cilët ofrojnë mënyra të trajtimit të problemeve të ndryshme për parandalimin, për ndjekjen penale, ashtu edhe për ofrimin e mbështetjes së pakufishme për personat e prekur drejt për së drejti nga ky fenomen. Në qoftë se do të flasim për shtrirjen gjeografike, pra jemi të pranishëm në më së shumti në veriun e Shqipërisë, pasi edhe sipas statistikave apo kërkimeve, hulumtimeve të mëparshme, ka rezultuar që është më I prekur nga ky fenomen, pra jemi të pranishëm në Shkodër, në Dibër dhe në Kukën, dhe patjetër në Tiranë, që është kthyer në një mini Shqipëri. Sigurisht. Çfarë, domethënë, sigurisht ka mënyra dhe mënyra të flasësh për trafikimin dhe projekte të ndryshme janë dedikuar pikërisht kësaj teme. Çfarë synon Histori të pathëna të përcjell nëpërmjet këtij projekti? Për cilë është qëllimi në thelb I tij? Atëherë, një nga mënyrat se si e shohim ne të rën apo rrisin që ka sjell ky lloj konkursi është se sa të informuara njerëzit për mënyrat e trafikimit, sa çfarë mendojnë ata për këto mënyra trafikimi, cilat prej tyre gjenden në Shqipëri, sa të ekspozuar janë njerëzit kundrejt tyre, sa të mbrojtur, sa të informuar që në Shqipëri ekzistojnë shërbime mbështetëse për personat e trafikimit. Ekzistojnë një rrjet I tërë profesionistës apo institucionesh ku mund të trajtohet, mund të denoncohet, t'i përmendë pak më herët në hapin e emisionit që ekzistojnë mekanizma pak ose as pak për denoncimin, në fakt ekzistojnë këto mekanizma dhe ne dëshirojmë që nëpërmjet këtyre mënyrave t'i nxjerrim akoma edhe më në pa, t'i informojmë njerëzit dhe t'i bëjmë edhe më të prekshme dhe të kuptohen që janë aty dhe ekzistojnë për të ndihmuar njerëzit. Në fakt një seri projektesh të ndryshme në Shqipëri, të cilat vijnë si forma investimi sigurisht nga fonde të bashkimit evropian, apo të UNICEF-it, apo të USAID-it, apo të formave të ndryshme të komunikimit, synojnë që të sjellin në vëmendje pikërisht këto halka në të cilat njerëzit ndoshta nga padija, apo nga mos informimi, nuk dinë që t'i çajnë dhe t'i sillen ato në vëmendjen e duhur, pra të paktën për sa I përket familjeve që përballen me këto probleme dhe sigurisht burokracia bën gjithmonë pjesën e vet. Në rastin e këtij projekti, është e rëndësishme vetëm që dhimbjen e njerëzve ta sillim në vëmendje pra të publikut apo dhe ju si organizata me që jeni 6 të tillë dhe po punoni për këtë projekt, të kryeni këto procese, këto halka me të cilat duhet të njihen apo të informohen këta njerëz që përballen me trafikimin e qenieve njerëzore. Atëherë, për ta nisur nga fillimi, atëherë programi financohet nga ndihma bujare financiare e qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar, që është një nga donatorët kryesorë në luftën e trafikimit modern dhe trafikimit qenieve njerëzore. Në pikpamjen e pyetjes suaj, patjetër që është pyetje krejtësisht personale, duke qenë se janë përballur her pas here me njerëz të cilët thotë po ka fonde, po ka, por nuk dinë dhe nga ndonjëherë pjesa më e rëndësishme është që këto organizata, të cilat marrin fondet dhe këto programe,
të mund të implementohen edhe në formën direkte me këta njerëz. Patjetër. Atëherë ndërhyrja jon bazohet në nocionin e të qëndrurit sa më pranë komuniteteve në nevojë. Kemi bërë një vlerësim të nevojave specifike të këtyre bashkive, të këtyre katër rajoneve që unë përmenda, dhe patjetër që jemi atyre pranë këtyre komuniteteve për të ardhur në ndihmë. Unë e përmenda pak më parë, ne punojmë në disa nivele njëkohësisht, sepse nuk mund të flasim për parandalim, nuk mund të flasim për ndjekje penale, apo nuk mund të flasim për mbështetjen e viktimave apo viktimave të mundshme të trafikimit në Shqipëri, pa e marrë në konsiderat të treja njëkohësisht. Secila prej tyre meriton vëmendjen e durë, secila prej tyre meriton kontributin e durë, dhe meqense janë të lidhura në zinxhir, të treja ato kontribuojnë njëkohësisht për progresin që duhet të arritur për ta adresuar sa më mirë këtë lloj fenomeni. Nëse flasim për komunitetet, patjetër që ne përpos fushatës ndërgjegjësuesve që bëjmë aty punës së afërt, që punojmë të rinj për rritjen e kapaciteteve, për të kuptuar ata rrezikët, për të ofruar oportunitete të tjera në Shqipëri, sepse siç mund ta pranojmë të gjithë, një nga shkaqet kryesore që persona detyrohen apo përfundojnë në të tilla rrjete trafikantësh, patjetër që jashtë niveli i ulët ekonomik apo vijnë nga familje me probleme të thella sociale, të cilët nuk shikojnë një të ardhme apo bien lehtësisht pre këtyre njerëzve, domethënë kriminalëve, të cilët tashmë edhe i kanë përmirësuar metodat e tyre dhe i bën akoma më atraktive për këtë lloj, për këta njerëz të ekspozuar. Sonila, shtrohet pyetja, 2 vite më pas që po punoni dhe keni shtrirë, siç e the edhe ti, në plane të ndryshme këtë projekt. Ka pasur shumë raste evidentimi të trafikimit apo le të themi ai është dhënë ndihmë të paktën në atë që implementon projekti juaj atyre familjeve që kanë patur nevojë direkt. Pra çfarë mund të bëhet më tepër për këtë plagë, e cila është jo vetëm shqiptare, po e njerëzimit, duhet ta them. Atëherë, nëse do fokusohemi pak për procesin se si arrijën që të jepet mbështetja drejt për së drejti viktimave të mbundshme apo viktimave të trafikimit në Shqipëri, duhet fillojmë me identifikimin e tyre. Pra, së pari fillojmë me identifikimin e tyre. Për këtë qëllim, në kuadër të programit janë ngritur 3 ekipe lëvizëse në të katër rajonet që unë fola, të cilët janë trajnuar, janë vënë në kontakt me autoritetet vendore, me policinë, me të gjithë aktorët kryesorë në nivel vendor, që ato të kenë një marrëdhënie të drejtë për drejtë në momentin e identifikimit të këtyre viktimave. Që nga momenti kur ne kemi filluar programin e deri më tani, ne kemi identifikuar rreth 60 viktima të mundshme apo viktima të trafikimit, të cilat kanë hyrë në mekanizmin kombëtar të referimit, tashmë në Shqipëri. Ato referohen, kujdesen, marrin statusin që ju përket, pasi kanë një status të veçantë për të trafikuar, që merren mbrojtje dhe të përfitojnë pastaj edhe shërbimet dhe mbështetjen për reintegrimin e tyre. Më pasi fitojnë këtë lloj statusi, në bashkëpunim me të gjitha mekanizmat shtetëror apo lokal apo edhe qoftë edhe të qeverisë qendrore, ato ju drejtojnë institucioneve të specializuara që ju sigurojnë atyre një vlerësim të plotë të nevojave, gjithashtu dhe një plan të mirë fillt për integrimin, për reintegrimin e tyre. Duhet kuptojmë se procesi i reintegrimit të tyre është një proces relativisht i gjatë, që minimalisht kërkon 3 vjet, por edhe mbas këtyre 3 vjetme ato vazhdimisht kanë nevojë për asistencë, qoftë për çështje të shëndetit mendor apo për shkak të traumave që mund të kenë kaluar, për i më këmbën e tyre të nga dalt ekonomike dhe për gjitha problematikat. Nuk duhet të harrojmë që në këtë lloj grupi përfshihen nëna me fëmijë të mitur, të cilët edhe ata marrin një mbështetje të veçantë përmjet këtyre strehëzave që unë përmenda. Në kuadër të programit janë përfshirë 3 nga këto streheza që ekzistojnë në gjithë Republikën e Shqipërisë, janë 3 organizata jo qeveritare, të cilës kanë prej vitesh që punojnë në këtë fushë, ndërkohë që kemi edhe një qendër të katërt, totalisht shtetërore, e cila edhe ajo ofron shërbime për rimëkëmbjen dhe reintegrimin e viktimave të trafikimit. Të kthehemi pak tek ekspozita, që sigurisht është dhe arsyeja pse ne
ne sot umblodhëm këtu për t'i dhënë edhe një këndvështrim ndryshe, histori të pathëna, ese, fotografi, janë shpallur tre fitues, çfarë kategorisht u përfshin për të marrë pjesë? Ishte një konkurs i hapur apo ju drejtua studentë, ju drejtua një kategorie të caktuar kjo pjesa e eseve dhe fotografive? Atëherë ishte një proces që ju drejtua të gjithë pofullsisë, me thënë të drejtë, nuk donin të vinin limite, kushdo person që do të dëshironte, që të kontribuonte, ishte i lirë ta bënte. Unë e përmenda pak më parë që grup mosha ishte nga 17 deri në 40 vjeç. Ajo që ishte shumë interesante ishte që kishim dhe pjesëmarrës nga Kosova, kështu që kjo jep sinjale që fenomeni është i njohur edhe për te kufirin ton, kështu që na u bë shumë qefi që arritëm të përçonim lajmin deri aty për pjesën e konkursit. Ndërkohë që kontribuesja më e re ishte vetëm 17 vjeç dhe ishte edhe një nga fituesit e konkursit, një ndër tre fitues. Po, ishim 6 fitues. Ai 6 tre për ese dhe tre për fotografi. Atëherë tre për secilën kategori, prandaj ndoshta jemi keq kuptuar. Ajo që më bën përshtypje është pikërisht gjeografia. Në fakt edhe Kosova nga ana e saj është përballur shumë me problemin e trafikimit të qenieve njerëzore, sidomos pas luftës në Kosovë dhe mënyrës se si janë trajtuar atje shumë fenomene që kanë pasur të bëjnë me vajzat dhe fëmijët, pra, si do që tjetë është edhe një plagë e Kosovës. Me gjithë edhe kjo projekt është i përmbledhur vetëm në Shqipëri, apo jo, nuk është se ka implementim edhe në Kosovë, është brënda për brënda Shqipëris. është brënda për brënda Shqipëris, ne e konsiderojmë brënda dhe nga Shqipëria, në fakt që në titullin e saj, përpiqemi të parandalojmë, sidomos emigracionin e palishëm, i cili është një burim, shfrytëzimi i trafikantëve për të përfshirë njerëz të tjerë. Në ky është edhe qëllimi që ne e quajmë në dhe nga Shqipëria. Ndërkohë pastaj kemi patjetër problematika me të cilat përballemi, apo do të thonë që edhe Kosova vijon të dalë shpesh herë në hartën e aktiviteteve tona, pasi disa nga vendet me të cilat nga rajonet ku ne punojmë janë në kufi me Kosovën dhe ka një shkëmbim të herëpërsëritshëm ndër kufitar apo problemesh të ngjashme në të dyja krahët e kufirit. Kështu që mendojmë që edhe aty duhet bërë një punë shumë e mirë dhe duhet, domethënë, të merremi shumë më seriozisht qoftë edhe për këtë pjesë ndër kufitare që na lidh me Kosovën. Kur përfundon ky projekt? Atëherë programi mbaron në mars të vitit 2022. Ne kemi hyrë në një fazë tjetër, jemi duke intensifikuar ndërhyrjet, sidomos në Shkodër, aty i kemi, e cila është edhe bërthama e aplikimit të gjithë metodologjisë të ndërhyrjes, pasi duam ta aplikojmë edhe si një model të qëndrueshëm dhe të suksesshëm për trajtimin e të gjitha problematikave që lidhen me reintegrimin e viktimave dhe viktimave të mundshme trafikimit. Sonila, unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne, dhe ju uroj sukses në punën tuaj dhe të shihemi në projekte të tjera. Shumë faleminderit për hapësirën.